takimin Mariana Zemin, Tyrese Prince, Orge Shotrin, Donat Rijepin dhe Drillon Shalen. Eja, përfundimisht, pas 3 minutave gjysë më gati nga fillimi. Ukarin qënoj në transicion në skuadra e Prizrenit dhe vjen treshja tani për të barazua rezultati. Gjuajtja për 3, po Artja Ajdari, forteja e ti. Për cër Prizreni, futja aty me sukses nga Montevius Murphy. Skuadra e Istogu dali me shpejtësi, gjuajtja për 3. Shotri. Sjellin tani Brooks nga baseline, kësaj radhe, një tjetër 3 pikësh. Artja Ajdari për 3. Me njerë kondër për Gjigja për atreshën e Brooks pak më par. Me topin Koljevic, qojnë Cockfield, taj, dere në fund, po, and one. Treni Edo Kryeziu. O, topi vjedhur nga Cockfield, fenomenal. Interceptonë në pasim dhe me këtë ngulitje. Nuk rezulton me shënim. O, qëfar kalimi aty. O, që fa pasimi Edo Kryeziut, and one on në tjetër. Ka bojnë tani edhe Istogu, dalje shpejt aty taj. Për Artja Ajdarin, gjuan për 3. Artja Ajdari për 3, për sëri. Gjuajtja për 3 tani. Edhe Leo Ritmorina. E përcit do të mund të mbyllën edhe pjesën e parë. Koljevic, bukur aty, asistimi për Murphyn. Ndërsa Prince pati, edhe pse vetëm 2 pikë, por 5 rebounde. Troj! Qënë gjyqtarët. Anën tjetër, me shpeci, dalin tani Prizreni. Vinë atë pikët e para në prej 20 pikëve, ma dje 21. Tani gjuajtja Prince për 3 është i sakt. Prapë, kanë rimarë topin në vendasit tani Artja Ajdari për 3. Forteja e Artja Ajdarit, eksperti treshëve, 5 për 7 nga distanca. Pika e 15 Artja Ajdarit, por menje kontër përgjigja. Arin topin i stogu aty, e dalje shpejt në atë kontër zbritje. Prezio përndryshë shënoj 2 prej 3 tentimeve. E në anën tjetër. Oj, ma i floater nga fërësia aty i sakt në 20 e plus. Boku tani aty kë. Edhe 4 sekunda, 3 për këta akcion. Topi vjedhur aty nga Azemi. Dhe Koljevic taj, menjer për Artja Ajdari në baseline. Vjen treshja. Artja Ajdari vazhdon me treshet e ti. Duke e për cjellu këtë ndeshje. Vjen 3 pikshi. Nuk ka pika të edhe njerë Cockfield me topin. Shkon vetë me një coast to coast dere në fond dhe shënon atë lay up. Anën tjetër Shatri për 3, vjen treshja. Koljevic edhe një tjetër tentim dhe Shoj Mazemi me këta treshe. Istogut disfata e 20. Kundërit vetëm një fitore që e ka ndaj bashkimit, nërsa në anën tjetër fitoria 6 me 15 humbje nga Proton Cable Prizren.